Okay, traditional dances from around here, from Kilmendi. So one very special dance. Okay, the translated now the Valja e Lopud or the dance of the Highlander. Malzor, it's Highlander. People who are living in the mountains. No, no Scottish. Jo, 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 edhe ju, nëse, nëse, ku me dhe për ne këptu, më një me kështu dhe ju. A da kam të kështu dhe sa, duhet më stofë. Ok, you can see, you can taste, you can dance. As well, the Kemi bëllë të në qanë, që dhe në këtë sejmë në, më sa në qanë në kam të special dance, they are going to dance it first, and if you want to learn this, then they are going to try to show. It's not very hard one, but better to start and to enjoy. Yeah? Okay, thank you that you are here. I just going to take sit my shirt. Başka bol desin, patetanese.